të enjtën fëmijët do të mbyllin një semestër shumë të vështirë. Mësimi i shkurtuar i këtyre 3 muajve ka dëmtuar mundësin për një arsim cilësor. Por se çfarë vjen më pas nuk dihet. Pasiguria është e plot për shkak të pandemis, por ajo që bën më të vështirë punën me arsimin është pavësia plot e qeverisë për t'i dhënë nxënësve një mësim normal online. Në mandatin e tij të parë, Rama premtoi me pompozitet një transformim radikal të arsimit nëpërmjet projektit 3.2 milion euro për digitalizimin e shkollave. Por si çdo premtim i Ramës, edhe ky ishte një dështim dhe një mashtrim i radhës. 3.2 milion euro u harxuan dhe shkollat digitalizuara ne nuk kemi. Si mira nxënës, nxënësit e shkollave Konstantin Kristoforidi dhe Dhaskal Todri vuajnë sot pavësinë e kësaj qeverisje të kombinuar me vjedhjen galopante. Të dy gjimnazet ishin të projektuara, përfitonin nga projekti 3.2 milion euro, me klasa digitale dhe me tableta, por ato u vodhën dhe asnjëherë nuk arritën në destinacion. Sot, prandaj nuk kemi as digitalizim, as inovacion në arsim, nuk kemi as mësim online, por vetëm një mësim cunguar, i cili po rrit në mënyrë alarmante analfabetët funksional. Në gjimnazin Dhaskal Todri, që është afër Konstantin Kristoforidit, si kurse ka ndodhur në gjitha gjimnazet e tjera të Shqipërisë, në gjitha shkollat e tjera, klasat digitale nuk punojnë prej vitesh, nuk funksionojnë, sepse 3.2 milion euro avulluan rrugës. Ndërsa tabletat për nxënësit nuk dihet ku janë, dihet që vetëm ato nuk arritën në dorën e nxënësve.